Kryetari i komunës e Gazibabës Boban Stefkovski në konferencën e sotme për media ka informuar për keq përdorimet e buxhetit të komunës nga ana udhëheqësisë së mëhershme. Në periudhën kohore prej 19 maj 2021 deri më 30 gusht 2021 në komunën e Gazibabës janë shpenzuar 11 milion denar, prej të cilëve 7 milion denar për mirëmbajtje dhe 4 milion për ndërtimin e linjave të reja për ndriçim rrugor. Megjithatë, sipas komisionit të formuar për revizion të punimeve të realizuara, ka dallim mes punimeve të realizuara dhe asaj që është treguar në faturë nga ana e operatorit ekonomik, përkatësisht të njëjtat nuk përputhen. Në komunën e Gazibabës është dorëzuar faturë për ndërtimin e linjës së re për ndriçim rrugor në Bullaçan, drejt lagjes së re. Në faturë është treguar se është vendosur kabllo në gjatësi prej 550 metra dhe 10 shtylla të reja elektrike druri dhe 10 lamba natriumi, ndërsa gjendja faktike është se kanë vendosur më pak metra kabllo, shtylla të vjetra dhe të përdorura dhe janë vendosur lamba LED në vend të lambave natrium. Stefkovski tha se me këtë është dëmtuar buxheti i komunës, ndërsa raporti i komisionit, ku dokumentohet kjo gjë, do t'u dorëzohet institucioneve kompetente. Ako se zemë e vopredvi dhe ka jedna bandera, qinëla 13.800 denari, nëse merret parasysh se një shtyllë elektrike ka kushtuar 13.800 denar, një metër kabllo ka kushtuar 890 denar, një llamb natriumi ka kushtuar 9.450 denar, sipas raportit të komisionit, është e qartë se është dëmtuar buxheti i komunës së Gazibabës. Gjatë ditëve në vijim, gjithë dokumentacioni do t'u dorëzojmë institucioneve kompetente për veprimin e tyre të mëtejshëm. Si pas raportit të komisionit i cili kreu kontrol të punimeve të realizuara si pas marveqjes për ndërtimin e linjave të reja për ndryqim rrugor, në situatat e ngjashme ku nuk përputhet ajo që është vendosur në fatur dhe gjendja faktike, është hasur edhe në ndërtimin e linjave të ndryqimit rrugor në rrugën Peronakov, lagjen Keramidnica në urën drejt aerodromit dhe në rrugën tren në Jurimleri.